Por i kthemi në studio të ndruar shikues, ju e dini që shumë shpesh përmendim aktivitetet e kulturës dhe sigurisht sa që përmendet baleti kombëtar i Kosovës. Në rast konkret kemi gjithmonë vlerësimet më të mira, edhe ndajmë gjithmonë lajmet më të mira për faktin që vet trupa është e mirë, vet trupa është e tillë dhe sigurisht i meriton këto lavdata mande edhe performancat e tyre, përshtypjet që i japin të tjerët për këto shfaqje që i japin, qoftë vend, qoftë në pjesëmarrje për festivale të ndryshme botënore, vërtet janë gjithmonë të tilla. Sot flasim për një përvjetor të rëndësishëm që i ka institucioni, pa edhe pak ditë edhe shënon 50 vjetorin e themelimit si një trup profesioniste, apo jo, edhe sigurisht ka edhe dhjetra balerin, edhe njerëz që kanë kontribuar për me ardhë deri te kjo pikë ku jemi sot. Flasim me Sinan Kajtazin, drejtorin e baletit kombëtar të Kosovës, për krejt këtë rrugëtim pak a shumë. Mirëmëngjes, mirëse. Atëherë, Sinan, flasim pak për këtë legacy, për këtë trashëgimi që kemi. 50 vjetori nuk është pak, por që ndoshta vendeve tjera mund t'ju duket pak. Por për neve nuk është fare pak, apo jo? Në përshka kemi kalu, Sinan. Praktikisht, gjysmë shekulli në këtë vit e festoj. Po du me bo një retrospektiv gjithë tyre 50 viteve të baletit të Kosovës. Fillimisht, udhëheqësia e asaj kohë në sektorin e kulturës, që ka qenë Azem Shkreli, poeti unë i njoftë, që në atë kohë ka qenë drejtar i teatrit, krahinor, pastaj edhe funksionar tjerë, si Gjelabin Topgjiu. Para marrjes të autonomisë të Kosovës, e kanë pa, si domosdoshme me i themelu, disa institucione që janë praktikisht edhe shtylla të artit të një shteti, një ndër to ka qenë edhe krijimi i trupës baletit. Kjo ka qenë edhe arsyeja pse këta kanë rekrutu tri të talentuar në vitin 1968, cilët i kanë qenë me bursa në shkollën e baletit kombëtar të Shkupit, nga ku ka dalë gjenerata e pare balerinëve të Kosovës, cilët kanë diplomu në vitin 1972, janë kthyer në Prishtinë, e kanë formu trupën e baletit në kuadër të teatrit krahinor në atë kohë, tash kombëtar. Do thotë është bo njëra nga njësitë artistike të teatrit. Dhe do thotë për një kohë gati 20 vite kanë punu me koreograf ndryshme shfaqit, ndryshme piktorit kryesisht klasik. Dhe në vitin 1991, me ardhin e masave të dhënshme në Kosovë, baletit ju ka ndërprej aktiviteti, praktikisht janë dëbu nga teatri, për gati 10 vite. Me të përfundu lufta, pastaj me iniciativën e profesorit, dhe të ndjerisht drejtorit Ahmed Brahimaj, është themelu shkolla, praktikisht dega e baletit në kuadër shkollës muzikës, cilin e kam përfundu edhe nga vitit 2001 deri 2005, nga ku kanë dalë gjenerata që praktikisht e kanë rithemelu një farforme, kanë vënë bazat për rikthimin e baletit të ne, sepse gjenerata e parë, gjenerata e profesorit anë praktikisht kanë qenë gjithë rrëth vite, rrëth 50-tave dhe praktikisht te për në mosh për ta ushtru profesionin e balerinit. Dhe tash 21 vite dhe thëtë prej kur ka rifilu në gjallja baletin në Kosovë, baleti si që tha Agroni, edhe përshka jam njërë njës gjithmonë, kërë dëgjaj fjallë të mira, ka qenë historie suksesi për brenda këtyne kushteve në cilat ka funksionu, ka punu. Edhe sigurisht se me një entuziazm, me një pun vetë më hunë, se si që ka bo profesori Ahmed me gjithë nejë gjeneratat e reja, kemi arritë që baleti kombëtar i Kosovës prezentuat në skena evropiane, festivale shumë të mëdha. Edhe praktikisht kemi arrit me punu me koreograf me artistë nga e gjithë bota, me cilët e kemi shkumbi përvojat tona në aspektin e baletit, koreografisë. Edhe jam sot shumë i lumtur që jam pjesë një institucioni e cili e feston 50 vjetorin për kundër vështirësive në për cilat a kalu këtu 50 vite. Edhe po uroj edhe po besoj që baleti kombëtar i Kosovës ka me vestu edhe shumë jubile tjerë. Edhe po uroj edhe po shpresoj që puna e këtyne trive, kolegëve të mi cilë të bojnë një punë tja zakonshme të vlerësuar pak ma tepër se që është vlerësuar deri sot.
Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Në fakt, nëse kthehemi në retrospektivë dhe flasim për vitet e 70-ta, kur është themeluar trupa, ose edhe pak, si thonë, 2-3 vjet më herët. 72-ën apo jo? 72-ën, po. A tha 73-ën, a? Vitet e 70-ta, po. Na nuk e vojnë më, po nuk e ta stihomi. Jo, veç me paramenu për shumë, se çfarë paragjykime ka bujt. Me pas, po, jemi mirë, po. Jo, se më thonë edhe ka pas paragjykime, sigurisht, në atë kohë, për faktin që thjesht ka qenë prioritet baleti, shumë më pak kultura e aq më pak, më si thon baleti si formë e artit, si një zhanër artistik. Edhe duhet më vlerësu krejt ata njerëz që thjesht edhe familjet e tyre absolutisht që kanë investuar në fëmijët e tyre atko, edhe i kanë dërguar ta zëm në shkollë për me kryer një shkollë që ka qenë krejt e panjohur për një pjesë më të madhe të shoqërisë. Edhe kjo më ka pëlqyer shumë që i keni ndërruar në këtë formë, në këtë 50-të. Jo rastisht apo jo? Po sigurisht, unë besoj që për hatër të gjenerata të reja duhet me ndërru gjenatat e reja, sepse të vjetra. Sepse mendoj që vlerësimi me aq mundësi sa kemi ndaj punës së së cilit që ka dhënë kontributin e vet në këto 50 vite mbretërisë kombëtare të Kosovës është një garanci për të ardhmen për gjenatat e reja. Unë kam qenë gjithmonë i prirur ndoshta edhe për shkak në familjes, për shkak edhe të punës të rrethit në baletin kombëtar të Kosovës ku punoj. Në vërtetë kemi një kulturë të respektit ndaj gjeneratave të vjetra, e në këtë rast ndaj balerinëve të vjetër, sepse siç e tha Agron, nuk ka qenë lehtë në një Kosovë që ka qenë në zhvillim e sipër, do thotë. Sidomos këta balerinë tri kanë dalë ka 14 vjeç, 13 vjeç nga shtëpia e tyre. Edhe komunikimin me familjet s'ka qenë shumë i lehtë. Pastaj edhe sfida që i kanë hasë këta kur kanë ardhur në Prishtinë. Do të thotë prej paragjykimeve edhe pastaj edhe vetë iniciativa me shku atje. Sigurisht, ka qenë diçka shumë e vlerësu. Prandaj unë i konsideroj si një prej balerinëve gjenerates tre, konsideroj si këta e kanë bërë një akt, me që e kanë vazhdu punën për të vlerësu gjithmonë edhe sigurisht që ne do t'a vlerësojmë punën e tyre, angazhimin e tyre për vitet tëra që kanë bërë me baletin e Kosovës. Edhe po bëni shumë mirë. Po është obligimi juaj. Absolutisht. Po, kur bëjmë rikapitulim të gjithë asaj që në për çka kemi kaluar, gjithmonë vrejmë në për disa situata që institucioni, si që është për shembull baleti kombëtar i Kosovës, në për çka ka kaluar. Nëse e shohim ne si gjenerata e treja, çfarë duhet bërë ndryshe? Çfarë duhet të sjellim diçka arsim më ndryshe? Çfarë duhet? A ka nevojë për ristrukturim apo diçka tjetër? Në mënyrë absolute, çështja e po flas në këtë rast baletit, do thotë nuk don shumë investim, don vetëm pak vullnet për me siguru në radhë parë një gjenerata të reja, do thotë balerinëve. E që për fat keq për shkak të një shkëputje që është bo pa dëshirë në baletit kombëtar të Kosovës nga dega e baletit në kohë të shkollës muzikës, e cilin me të marrë dhe tyren kanë fillu me punu në drejtim që me këthuj me bashk me disa ardash së tjerë në për institucionit ndryshme, që ta këthej bashkëpunimin cili ka qenë deri në ndërtimin e shkollës kombëtare të baletit, nga cila duhet dalin, do të thotë gjenerata të reja, cilët kanë me vazhdu punën e baletit kombëtar të Kosovës, sepse di që është art fizike dhe karriera një balerini. Është e shkurtër. Nuk është e gjatë, po. Prandaj ky është një ndër veprimet që kish mujt shteti ju me bo me investu në aspektin e shkollimit gjeneratave të reja. Si shkollohet sot një balerin? Po, praktikisht është shkolla e ulët e baletit në kuadër të shkollës së muzikës dhe është shkolla e mesme mirë, por fat keq ne po bëhen 70 vite që nuk kemi gjenerata të reja. Do të thotë aty diçka nuk është të funksionojë. S'ka të interesum apo s'ka unë për veti kam qenë kam vizitu sallën e cila është një sallë shumë e vogël, po thjesht është zyrë në shkollën e muzikës. Kushtet as aty nuk janë të mira. Do të thotë ne duhet të joshim gjenerata të reja me kushte të mira praktikisht. Ne nuk mundemi me
me i thonë një triu që është mirë më morë me balet në Kosovë, kur është që ai praktikisht s'ka, kur farë investimin këtë drejtë. E di, për shumë, nuk ka lagje, po më duke në Prishtinë dhe në Secilin Qendër të Kosovës, ku nuk ka një kurs baleti, një studiës baleti. Shumë vërtet, e nëse nuk ka më ndaj shkollim të gjeneratave të reja, ka një farë qëllimi, ka një farë vjetës. Këto janë suazat e hobit, fmive edhe që... Aktivitet ditor. Po du më thonë që ka interesim. Po, sigurisht që ka. Shkollimi i gjeneratave të reja, unë e kam majtë për 4 vite kam majtë vetëm dealer e kam pas pushim. Do të dhe kam pas aktivitet ditor, baletin me ushtrime, me prova. Jo vetëm më, për gjithë gjenerata i me gjenerata të cilët janë sëtë në baletin kombëtar të Kosovës. Kurse tash, me 2 ditë në ushtrime në jafë, nuk bo është balerin. Pra ndaj, jemi gjithë të punu që jemi përshim të në këtë rikëthem bashkëpunimit, që me rikëthy normalitetin, do thëtë, që balerent cilë dojnë, vërtet nuk bo balerent, hynë në ato binartë që realisht bota puna. Kjo është artë fizikë, edhe është një sigur një futbolleri, për shamu, në doshë me bo profesionist në një ditë ose dy një aftë ushtrime, nuk bo ata. Është e njëjtë edhe në balet. Për ndaj, krijimi gjenerata të reja, fuqizimi i shkollës, baletit... A s'ka fare, si këtë thonë, gjenerat të rejtë e balerinve, apo ka numër shumë të vogët? Apo s'ka fare për gjithë të reviteve? Ka, agron, unë gjithmonë po flasë me referencë të drejtoreshës shkollës muzikës. Do thëtë, në klasë të ullëta ka shumë interesim, mirë, po nuk ka që e vazhdojnë, nuk ka vazhdojnë, largohen. Kështu që kjo është problemi, edhe na duhet bojmë diçka në këtë drejtim. Është numër shumë i vogël, do thotë, i atyre nxënësve që dalin shkollë mesme, praktikisht edhe që shkojnë deri në fund. Kështu që kjo është një fakt formë. Që shkaku kryesor janë kushtet. Po, kanë motivim pasaj. Është një, sigurisht, është një sistem i tan që unë kur kam qenë nxënës i shkollës së baletit, qysh në vitin e dytë, për shkak të atij bashkëpunimi që ka qenë mes Baletit Kombëtar të Kosovës edhe shkollës muzikës, unë qysh në vitin e dytë të shkollës jam kyç në shfaqjet e baletit. Do thotë, unë praktikisht e kam ditë për çka jam të kry shkolla dhe e kam pas shumë të jetë me kuptu, sigurisht. Edhe, do thotë, kjo loj bashkëpunimi cilë e kem pas, ma erët, i ka dhonë frytet e veta pikrish për shkak saj që në nxënësit kanë qenë shumë afër trupës shkollës. Që që të njëtë në gjohë për besoj që duhet me realizu edhe tash. Kjo është një prej, do thotë, krijimi gjenerata të reja, besoj që është diçka me urgjencë, absolutisht. Siç është edhe krijimi pastaj i kushteve për Baletin Kombëtar të Kosovës, ne ende sot se kemi një teatr të operës të baletit. Unë agron. Sa shumë zhurmë, po. Shumë zhurmë, po e kemi përmend, e jam prirë shivita besa po. Po, bile, besa ka balerin që kanë kthyer atin promovim. A jeti një pyetje po? Unë kam qenë bash me kolegen tim Vjollcën, Vjollca Logici, 2009 po bëhet fjalë. Dhe të thëtë, uroj edhe shpresoj, sepse krijimi kurset bazike, ne me pas, dhe të thëtë, një salë dhe një zhveshtore, dinjitozë është për botë normalën, nuk është luks, është diçka shumë normalë. Jo, për kushtet tona është luks, absolutisht, është vashtë të normalë, kushtet tona është po. Absolutisht. Ne i pas syre të dhyme që atyre dhe... Jo, si nga, ka diçka, nuk e di, po, për të i kushteve, për shumë, ka diçka, nuk e di, magjike si me qujtë, një shpreje të zonë, se kur po dini unë s'kjen, unë i kom po disa shpache të trupës tonë, dhe vërtet jeni fantastik, absolutisht, jeni fantastik me punën që e bëni. Publiku e shëhë atëm, nuk ishe kushe, nuk ishe vështishti. Dhe ato pami që sa papa ma herët duke si një s'kjen botërore. Absolutisht po, nuk e di nëse jenë në teatrin kombëtar ose jenë nga një performancë diku jashtë vendit. Po më ndej, kjo magjia vjenë edhe për faktu nuk e di, ka një farë energjie të mirë, ka një farë energjie shumë pozitive në brenda këtë trupës, se për shumë kur bodin një në për festivale, qoftë në Francë, qoftë në për vende që ka një tradit shumë të madhe me këto punët që vlerësojnë, din me vlerësu, artën ju jeni shumë vlerësumë, dhe përëm, që është e gjendë që të ndërlidhje? Po, agron, bota e civilizune e vlerëson artën përgjësi, po e vlerëson edhe baletin, se është një pëgjinive, ma të fështira dhe ma të bukra të artit, teatrin në këtë rast. Nuk është për mu, se Sinan nuk është surpriz, pëse në apresin mirë jarë, sepse e kuptojnë shumë mirë se sa vështirë është me realizu baletin, një shfaqit baletit, se sa vështirë është me qenë balerin. Kështu që kjo rrëdhemisht puna ma dhe harmonia, kolektiviteti që e kemi në trup, ajo do mësë dëshmëre shfaqit të në skenë, sepse
është diçka që nështë na nuk e vrejm shumë, po është energia, pozitiviteti që shfaqet, që transmituar të publiko. Është edhe ona e brendshme, jo thjesht, ona vizuale. Që ndjehet vrejt. Sigurisht. Pastaj publiko evropian gjithmonë nështë ta përshka këtë traditës më të madhe që e ka edhe nështë ta janë sigurisht vizituar më shpesh të atrit. Ata e kuptojnë shumë më lehtë nështë asë audienca, jo vetëm Kosovë, në Ballkan përgjithësi. Shumë para, në vërtet, duhet i kishin pas edhe kushtet e tyre. Si dihet, nështë ta lasdrohemi. Nështë të po të. Ja, definitivisht kushtet elementare prapë në që ditë në dhe sot 21 vjetë i ka që i konë fillu baletin. Ta është 7 orë dhe më thonë, nesër është i 9 im duket. Pas nesër, bëhet 21 vjetë që i konë fillu ditë në e pohën balet. Edhe ala që ditë në se që është mundë kushtet e punës më u konsideru si diçka lëksuar. Absolutisht. Ja, definitivisht po. Shpresojmë të ndrojmë për mirë, e ne të falenderojmë shumë që ishe sot. Ju falenderoj, Sinan. Ju falenderoj juve, ju dëshiroj punë të mbarë. Gjithashtu. Kemi edicionin informativ të orës 8, ja kemi së bashkur e këtemi më pas edhe me parashikimin e motit edhe radhazim me materialet që i kemi përgatitur për ju.